Ju si vlerësoni vetën si artist? BMW, Fiat, Audi apo artist Volvo? BMW i bëm mjeshtërisht vet. Okay. Audi artist i urt, i disiplinum, inteligent. Oh. Fiat, frymëzues inteligent, antisistem dhe metaban. Volvo, i vërtet, orator, i vlerësuar, original. E loja, Volvo. Loja janë lekët, lekët nuk përmenen. Nuk... Bravo, bravo, bravo. Qa pas thonë ti Mercedes nuk Kia? Mas mi e pilon që tha, i bom vet. A? I bom vet. Po, self-made man. Po.